Ndarja e qiejve dhe tokës. Elen Bia, 30, është një nga ajetet ku flitet për krijimin e universit. Në të thuhet: "A nuk e dini, o besimtarët, se qiejt dhe toka ishin të ngjitura, e ne i ndam ato të dyja, dhe ujin e bëm bazë të jetës së çdo gjëje." Përse nuk besojnë pra? Fjala arabisht retk e përkthyer në shqip si të ngjitura, në gjuhën arabe do të thotë më sakt të përzjera me njëra tjetrën ose të bashkuara. Kjo fjalë përdoret në ato raste kur u referohemi dy substancave të ndryshme, të cilat përbëjnë një të plot. Fraza që përkthehet në shqip "ne i ndam" është folja arabe feteka dhe nënkupton diçka që pas shkputjes apo ndarjes së saj sjell si rezultat shkatrimin e strukturës fillestare. Çarja e farës së bimës në momentet para mbirjes së një bime është një nga rastet në të cilat mund të përdoret kjo folje. Duke pasur në mendje faktet e lartë përmendura lingvistike nga ajeti i Kuranit, kuptojmë që qielli dhe toka kanë qenë fillimisht të bashkuara dhe më pas ato janë ndarë, duke u shkëputur nga njëra tjetra. Në momentet e para të Big Bang-ut, e gjithë materia e universit përbëhej në një pikë të vetme. Çdo gjë, duke përfshirë qiejt dhe tokën, të cilat nuk ishin krijuar ende, ishin pjesë e kësaj pike dhe të ngjitura me njëra tjetrën. Pas një shpërtimi të fuqishëm, lënda e kësaj pike u nda dhe më pas ndodhi procesi i krijimit të strukturës së tërë universit. Kur krahasojmë ajetin kuranor me zbulimet shkencore, shohim se ato përputhen në mënyrë të përkryer me njëra tjetrën. Fakti më interesant dhe më habitës është se këto zbulime u bën të mundura vetëm në shekullin e 20, 1400 vite më vonë se shpallja e Kuranit.